Gana tjetër, sot unë jam i knaqur që në këtë stacion na shoqëron edhe drejtoria e Bankës Botërore për Shqipërinë. Me Bankën Botërore ne kemi filluar komunikimin ashtu si dhe me partnerët e tjerë qysh në ditën e parë dhe faktikisht me plotësimin e nevojave të fazës dytë hym në fazën e tretë që është faza kur financimet e qeverisë bashkë me financimet e Bankës Botërore dhe financimet e partnerëve të tjerë që janë treguar shumë gatshëm na gjenden në këtë moment do të bëjnë të mundur zëvendësimin e krerëve të humbur, do të bëjnë të mundur mbështetjen e atyre që kanë humbur prodhimin dhe rikuperimin e një pjese të madhe të infrastrukturës prodhuese që është asgjësuar në zonat e përmbytura.